gjitha vendimarrjet që pasuan dekretin antikushtetues të presidentit aso kohë lidhur me një kompetencë që presidenti nuk e kishte, sikurse ishte një dekret për anullimin e mbajtjes së zgjedhjeve vendore dhe natyrshëm I pari institucion në hierarkinë institucionale të vendit ishte kuvodi I Shqipërisë, I cili përmes një rezolute u shpreh për rivendosjen e respektimit ligjit dhe të kushtetutës, ku bie fjala për të drejtën e patjetërsueshme të sovranit popull për zhvillimin e zgjedhjeve. Dhe unë dua të them që vendimi gjykatës kushtetuese ishte një vendim I drejtë, I mirëpritur, I cili konsolidoi një bindje të gjithëve se mbi sovranin popull nuk mund dalë askush, as parti politike, as çdo lloj vendimarrje për interesa të shkurtra të një grupimi të caktuar politik apo të një krau të caktuar politik. Kështu që vendimi I gjykatës ishte vendimi I duhur dhe në ishte një vendim që konsolidoi do ta quaja rendin dhe vlerat demokratike në Shqipëri ku mbi gjithë është sovrani popull që vendos dhe çdo përpjekje për të hequr popullit të drejtën e vendimarrjes, apo të drejtën për të shprehur me votë, nuk do të harrojmë se zgjedhjet janë periodike dhe në asnjë moment asnjë palë nuk mund të pengojë për një arsye apo një tjetër zhvillimin e zgjedhjeve. Dhe natyrshëm gjej rastin të shpreh vlerësimin maksimal tonin për do e quaja konsulencën apo këshillimin e dobishëm që në mënyrë të vazhdueshme Shqipëria merr nga Komisioni I Venecias. Respektimi I kushtetutës nuk është pritshmëri, është detyrim. Është një presidenti. Respektimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese është një detyrim.